Apeli i krimeve të rënda nuk ndryshoi masën e sigurisë arrest me burg për gjyqtarin Shkëlqi Miri, i cili akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Ai nuk u paraqit në seancë për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. 46 vjeçari mësohet se është shtruar në spitalin e burgut prej 4 ditësh dhe sipas mbrojtjes është në gjendje të rëndë shëndetësore. Shkëlqi Miri u arrestua nga policia pas një kontrolli të ushtruar në banesën e tij, ku u gjetën 34 milion lekë, të cilat nuk justifikoheshin. Avokati Mirit tha se kjo shumë ishte për kurimin e gjyqtarit pasi vuante nga një sëmundje e rënd tumorale. Hetimet ndaj tij nisën pas një vendimi në favor të një të arrestuari për vrasjen në vitin 1997. Shkëlqi Miri dyshoi se kishte marrë rreth 30.000 euro për mos ndryshimin e vendimit për Gentian Dodën.